Kjo gati një muaj pa e parë të shoqin e saj. Që kur vendosi, ti thot po e di Ramës, jeta e saj mori një kthes tjetër. Tashmë ajo është ministre shteti për inovacionin dhe administratën publike, ku krahas presionit të detyrës dhe përgjegjësisë ndaj të parit, i duhet të rime kokën pas. E shqetësuar për më shumë se gjysmën e saj, e cila ndodhet në Paris. Sigur që më mungon pjesa tjetër e familjes, do me thënë i në shoqë dhe i me bi, po për momentin këshu e kemi arritur ta manaxhojmë kështu siç është situata. Domethënë vin ata më shumë sepse un kam shumë pak kohë, ndonjëherë kur arriun gjatë ndonjë udhëtimi tjetër të shkëputem në një 24 orë arriun të shkoj, po jemi mirë kështu. Nuk ka qenë i lehtë ky ndryshim i beft. I njëri edhe gati 20 vjeçare. Sigurisht që kthimi mbrapsh në një farë mënyrë është si një lloj emigrimi i dytë. Pra, është një lloj si adaptimi që më është dashur të bëj atje kur kam ikur, po ashtu një adaptim tjetër me një Shqipëri të mbas 20 vjetëve, me forcat e saj, rrymat e saj, vështirësitë dhe kënaqësitë e saj. Por fati luan lojra të çuditshme ndonjëherë, duke e rikthyer pikërisht në Tiranë, qytet nga i cili u largua nxitimthi për të kërkuar më të mirën. E më e mira, jo rastësisht, u propozua nga një mik i vjetër, Edi Rama. Njoja me të cilin daton prej Parisit të fillim viteve 90, ku bashkëpunimin do të provonin disa vite më pas, në bashkinë e Tiranës, një eksperiencë që nuk zgjati shumë. Pasi Tirana që Milena arrito gjeti, ishte tepër e vogël për të përmbushur ambicjet e saj. Kështu, ajo vendos të rikthehet në Paris, e ndoshta duke mos e menduar më kur Tiranën. Ajo vazhdon të punoj brenda operatorit France Telecom Orange në një post drejtues, aty ku askush s'mund të akuzonte për ndonjë farlidhje farefisnore. Ajo arriti majat e karrierës së saj. Sepse në fillim kur erdha unë angazhova fillimisht me programin e Partisë Socialiste që nga Franca, pra punova një 6 muaj ose një vit për të përgatitur një pjesë të programit që kishte të bënte me teknologjinë e informacionit. Dhe këtë gjë në fillim, si thua, angazhimi erdhi hap pas hapi, nuk ishte total që në fillim. Në fillim mendova që këtë gjë do ta bëja në distancë. Mbasi bëra këtë hap të parë, pata një propozim të dytë dhe një angazhim të dytë për të angazhuar në fushatën elektorale, që ishte një tjetër angazhim shumë apasionues. Dhe më pas angazhimi, më pas e fituam zgjedhjet, angazhimi dhe më i madh me qeverinë, kështu që dhe të braktisësh një botë me rregulla të mirë përcaktuara për politikëbërjen shqiptare, të betejave kaotike, duket një mision gati pamundur për një zonjë që vjen nga Parisi. Por ky nuk është eksaktësisht rasti i Milenës. Inxhinierja ja doli të mbijetoj, pas një fushate të gjatë ku ju desh të punon të gati dy fish, e madje shpesh të shikoj si nxënësja më e re se Lis Roz, ajo provimin e kaloi me sukses. Kështu, duke lënë mandatin e deputete së 23 qeshorit, ju drejtua zyrave të Ministrisë së Inovacionit dhe Administratës Publike. Dikush e quan të guximshme.
dikush tjetër e sheh me skepticizëm, por Milena Arito nuk ka shumë kohë për të humbur. Ministri e re ka një ditë të mbushur me takime dhe një agjend jo pak të ngjeshur, e ndërkohë që firmos diçka në zyrë me shpejtësi, të jeni të bindur se mendjen e ka tjetër kund. Pjestarin më të rritë të familjes vendosi të asilten në Tiran, vetëm kështu, ajo do të ishte pak më e qetë për të vazhduar maratonën e sajtë sapo nisur. E ndërkohë që vendosa të pak kohë të lirë t'ia kushtoj një pasionit të vjetër, duket se kjo është e vetmja mënyrë për të vrapuar me mendimin e saj, i cili shkon më larë nga ku kamerat tona mund të filmojnë. Gjoja që mua më ka pëlqyer jashtëzakonisht në Francë është ajo ndjesia e barazisë vërtet të burrave me gratë, që e kam ndjerë shumë thellë. Atëre, dua ta moderoj pak, sigurisht që unë edhe në Francë kam jetuar në pjesën, le të themi, të shoqërisë që është e shkolluar, ndo edhe në Francë padyshim diferencat, dasit janë më të rëndësishme për pjesën më pak të shkolluar të shoqërisë. Por, sidoqoftë, mesatarisht dhe në kulturën franceze, është barazia, domethënë emancipimi i gruas është një gjë e thellë e vërtet, në kuptimin nuk është t'i urosh festën, nuk është t'i urosh ditëlindje, nuk është t'i bësh dhurata, as t'i bësh dhurata të shtrenjta, është ta trajtosh si të barabartë. Realisht, pra të mos kesh komplekse për që burri të bëj në shtëpi punët që bën gruaja, që gruaja të ketë një punë më të rëndësishme se burri, që gruaja të fitojë më shumë para, që të jetë partnere. Dhe në të vërtetë kjo gjë ka një çmim, si gjithmonë, duke qenë partnere e barabartë, mbanet një datë përgjegjësi si burri. Dhe në një farë kuptimi unë do thoja një gjë që është kundra rrymës së përgjithshme. Mua më vjen keq për burrat që jetojnë në vende kaq maskiliste, sepse ata mbajnë një përgjegjësi mbi supe. Ata s'kan të drejtë të dështojnë në karrierën e tyre. Gratë, duke qenë qenie më dobta dhe pos patën karrierë suksesshme, mund të kenë fëmijë, mund të kënaqen me familjen. Pra grave ju falet më shumë, burrave nuk ju falet asgjë në këto shoqëritë tona dhe në një farë mënyre janë më të ekspozuar në këtë drejtim. Okay, po buri që keni zgjedhur ju për të ndarë jetën, si e ka përjetuar këtë momenti, do të themi që ju jeni në kulmin tuaj të karrierës? Ajo që është qartë, ajo që është fare e qartë, është që po të mos kisha mbështetjen totale të tim shoqi, kjo gjë nuk bëhej. Sepse në radhë të parë, ai ka pranuar që unë të mos jem e pranishme në jetën e familjes, dhe jo vetëm që e ka pranuar, se kjo nuk është çështja vetëm ta pranosh, e ka pranuar me gjithë zemër dhe më ka mbështetur jashtëzakonisht shumë. Do me thonë, mund të them që shikon, më merë kur më shkruan ose më merë në telefon në dark, për para, vazhdimisht ka parë Facebooku, në website-in, qëfar kam bërun, dhe më thotë që ke bërë këtë gjëra që unë dhe mund t'i kem harruar nga intensiteti i ditës, dhe thotë se unë nuk marrë në telefon ministra pa u pregatitur. Kështu që ka qënë vërtet një mbështetje me gjithë zemër, duat them. Por, kështu e kemi ndërtuar marrëdhënien dhe ai ka pas momente tjera kur për karrierën e vet i është dashur të shkojë të punojë në Londër dhe unë kam ndonjur në Paris me fëmijët që ishin dhe të vegjël në atë kohë. Pra, gjithmonë e kemi ndërtuar marrëdhënien në një hapësirë lirie, jo si një detyrim për të qenë bashk, por si një mundësi më shumë që secili të zhvillojë gjën që i pëlqen të bëjë dhe me idenë që kur tjetri është mirë, të dy jemi mirë dhe familja është mirë. Dhe mendoj që në këtë kuptim kam një shans shumë të madh. Për mua Franca nuk është e humbur, është tek unë, aty është, nuk kam asnjë mungesë ose ndjesinë që nuk e kam më. Po mund t'ju them një anekdotë të vogël imbir që është këtu prej pak muajsh. Kur shkon atje me pushime, kthehet dhe thot sa e bukur është Franca. Jo, sa e bukur është Parisi. Sa e bukur është Parisi. Kur është atje nuk e vore, kështu që. Vajza ngjan më shumë teatrit dhe nuk ka karakterin tim, është më flegmatike. Djali më ngjan shumë mua, kështu që me djalin merremi vesh dhe pa folur fare, por njëkohësisht se me atë që të ngjan më shumë dhe grindesh më shumë, kështu që bëjmë xing kur i thon me djalin. Kurse vajza është natyrë më e qetë dhe kur unë marr zjarr më shikon me distancë dhe
qetësi. Si është Milenari të brenda mureve, aty ku nuk na latë që të hynim? Kjo është ndoshta dhe ndikimi Francës, ku njerëzit e kanë shumë më pak zakon të ekspozojnë jetën private, dhe mua më vjen keq, po nuk jam rehat me këtë çështje që të ekspozoj shumë jetën private. Nuk mendoj që kam në një ndryshim të madh, po do miqtë e mi, njerëzit që më njohin, nuk shohin në një ndryshim të madh. Sigurisht në pjesën publike ke një lloj vetëpërmbajtje që është më e madhe se sa në jetën private, por kjo është vërtet për çdo njeri. Nëse do të thuaj diçka për ju, cila do ishte gjëja që do të mërziste më shumë? Epiteti. Po, mashtruese do mërziste shumë, vërtet. Po, do mërziste shumë, nuk e di, them do mërziste shumë. Them më tepër që do ishte shumë larg të vërtetës. Po, a do më mërziste, nuk e di, se në këtë lloj zanati mëson që të thon absolutisht çdo fjalë dhe ta marrësh me shumë distancë. Rrugët në të cilat ajo do të kaloj, do t'i duhet shpesh të heqë dorë nga frankofonia, që karakterizon sjelljen dhe shprehjen e saj publike e private. Por edhe nëse kjo gjë do të ndodh, ajo e di që ekziston një rrugë nëpër të cilën mund të shkojë e ta rigjej veten. Tiran Rinas është ndruar së fundmi në më shumë se një tabel e cila sinjalizon herë lumturi e herë trishtim për të, pasi duhet të përshëndetet me një botë që e la, e t'i rikthehet jetës së saj, ku Milenën nesër e pret një zyrë, një karige, një emër, një jetë tjetër. Malgré mes prières, quelques vautours venus là par erreur face au vent.